Për shëndetje miqtë Prizmës. Tema e sotme është pikrisht ajo e abuzimit të jashtëzakonshëm që vetë kontrolli I lartë I shtetit zbulon brenda shtetit shqiptar. Sot e demaskojnë këtë dukuri të jashtëzakonshme të shtetit shqiptar ato që janë opozitë. Dje, këto që janë pushtet e demaskonin për pikrisht ata që sot janë në opozit dhe abuzonin po njësoj si këta. Kemi të bëjmë me një referen I cili përsritet e përsritet, për ajo që mbetet është që abuzimet me paret e shqiptarëve, me taksa pagusit shqiptarë dhe sidomos me ata që e paguajnë realisht taksën, është katastrofikisht I madhë, katastrofikisht I rëndë. Shqiptarët mirë se në një farë mënyrë rëndohen me taksa, por edhe ju vjedhen. Nuk ju shkojnë për shërbimin për cilin mblidhen taksat. Kjo është një nga fatkesit më të mëdha që mund t'i ndodhë një shteti. Dhe e bukura është se ka një organizëm që quhet kontrolli I lartë I shtetit, I cili në një farë mënyre I zbulon, atë që zbulon e deklaron. Dhe kush janë këto shifra? Abuzimi është mesatarisht në vjet me 1.2 miliard. Dhe kështu thot kontrolli I lartë I shtetit, euro. Tenderat korruptiv janë 30% I këti dëmi fantastik. Nga njërë është 800 milion, nga njërë është 2 miliard, problemi është e mesatari është 1.2 miliard euro në vjetë, në taksat tona. Ndërsa një grafik I ndërtuar është që fillon në 2014 me 1.5, pas ta I ngjitet me 2.sa, 3.sa, vjen në 2017 me 4.2, dhe sa vim në 2018 me 5.8. Këto janë shifrat edhe sigurisht do t'jenë shifra zyrtare të kontrollit lartë shtetit. Por ajo që do trajtoja unë nuk është thjesht kjo dukuri dhe nuk është thjesht ky kontroll dhe kjo marrëzi abuzuese me taksat e shqiptarëve. Jo, ka diçka tjetër më tepër të rëndësishme. Një abuzim I tillë në 2020 nuk është në thelb thjesht nga hajdutët. Shiko, hajdutit duhet të jetë edhe I zgjuar, miq të Prizmës. Ata që vjedhin shtet teorikisht duhet të jenë edhe profesionistë, duhet të jenë si them tash, të vjedhin, po të vjedhin me dorashka, të vjedhin me mënyra të stërvolluara, të vjedhin me kujdes, të vjedhin me profesionalizëm. Pse nuk e bëjnë dot këtë? Dhe pse lejnë ka shumë sheja, kush do që ti kontrolloj këto? Dhe si ku të ndërtosh një kontrol punëtor, që dikur e ndërtolin, në bjedhin 2-3 tipa këshu, revolucionarë dhe I qonin për kontrol dhe ata kontrollonin ata që ishin me shkollë. Imagino se që a bërë edhe në kohën e dikushme. Po dhe sot, si kur të mbledhë shtipat tjilë, nga gjenë gabimin këtyre, dhe gjenë vjedhin. Sepse lejnë shenë në për dokumentacion, lejnë shenë në për firma dhe vula, lejnë shenë në mosbatime katastrofike të regullave dhe disiplinës financiare. Lejnë shenë gjithkun. Vjedhin, gabisin në mënyrë idiote. Është kresisht e qartë, ata të kontrolit lartë shtetit nuk është e bëjnë një punë kush e di çfarë të madhe. Mjafton të hyjë një kontrolli të letrave dhe gjejnë abuzime nga më të çmendurat. Shteti jonë është rrokupuj financiare dhe ekonomike shkresore. Është një marrëzi e cila nuk vjen vetëm nga të këqit. Çështja nuk është vetëm se janë hajdut, janë të budallëj. Janë dhe të paaftë. Çështja nuk është vetëm se janë grabitës, hajdut, pareve tona. Çështja qëndron akoma më lart. Janë të marrë. Janë të paaft, janë komplet idiot. Nëse e keni vure,
sigurisht që e keni bure. Se kush vendoset drejtorë, sidomos në periferit, po dalim jashtë Tiranë, në përrethe, kush vendoset në drejtorë? Drejtorë me drejtorish, linja e shtetit, nuk po merë me bashkit, fare. Militant rëndomt, no name, no face, shpesherë njerëzit tonë, pjesa intelektuale, pjesa e borgjezis, për shembull, pjesa intelektuale që është shkollume më mirë se sa pjesa tjetër e shoqërisë. Ora, kush kanë këta? Po këta janë ata që partia i do, i ka vendosur aty që të vjedhin, të grabizin, të sillen me administratën e shtetit edhe me paret e shtetit si idiot, që mundësisht ato lartë pasaj të vjedhin kollaj. Ju duhen tipat tillë, no name, no face, të pashkolluar, ose që e kanë marrë shkollën, nuk e di me qa e kanë marrë, mirë me pare, për e kanë marrë, për e ka dhënë partia në për universitetet, edhe universitetet dhe partia këtu, të cilët jo vetëm s'kanë pas në një emër të madhë, po kanë qenë edhe idiot, i ka treguar shoqëria me gisht, kanë qenë edhe njerëz të rëndomt, fare të rëndomt, pa asë një loj profesioni, njerëz të rëndom që nuk artikulojnë dot, nuk nërtojnë një fjalli nga fillimin në fund, nuk majnë mend që kanë thonë para 2 minutash që ta vazhdojnë, po të njëtë sentencë më vonë, nuk kryen dot mendim, nuk rrugullojnë dot asë një loj fjallijet. Imaginojnë të tilë njerëz të ashtë që bëhen drejtorë arsimit, sepse të shërbej një gangsterin parti. Qfar produkti do keta i në arsim? Drejtorë shnetsie, qfar produkti do të keta i? Qfar do të nërtojnë, qfar strategjie? A i do vjedhë vetëm tenderat, drejtorë spitalesh. Dhe të marrin më mediokrin, më idiotin, më ignorantin, të aqojnë aty. Në shumicin e rasteve, nuk e përgjësoj, nuk tem se janë gjitha shu. Qëllon nga jelë që e bëjnë në një gabim, i shpëton partisë dhe në një imenqëm, real. Po shumë shpejt edhe e ka të shkurt, se mblidhen gjithë mediokritetet poshtë, pas e edhe ignorantet, idiotet poshtë, dhe e edhe. Po ashtu dhe financa. Shefa finance, drejtorë, njerëz që kanë ndorë legun e shqiptarëve, që kanë tenderat ndorë. Mirë që janë ajdut, janë edhe idiot, janë edhe ignorant, janë profesionalisht për tokë. Sepse, në qovë se do t'ishin sa do pak profesional, të arsimuar, nuk do t'vjedhën kështu. Nuk do t'ishin grabitës, se nuk janë vjedhës, të janë grabitës. Janë persona që nuk ndalen nga marrëzia e tyre, nga ignoranca e tyre, nga pazotësia jashtëzakonshme, nga që nuk njohin profesionin, nga që nuk kanë asnjë lloj ane profesionale, nga që nuk kanë shkollim, nga që nuk i njeh kërkush, nuk ndalen përpara asnjë lloj grabiti. Që ti thon vetë stop. Nuk vjedhet kështu. Atë kjo punë shkon lart. Shpërndahet në mënyrë horizontale edhe në pushtetet lokale, ato janë edhe më keqë, edhe më të smurë. Janë me interesa devijate, me interesa të njerëzve, kopukve në periferira, që dje kanë qenë me maskë, grabitës sot i shërbejnë partisë, edhe ato njerëz pastaj të qojnë njerëzit e tyre, komplet ignorant, komplet pashkulluar, komplet debil, financës, ekonomisë dhe juridikut, anës jurisprudences, anës ligjore, nuk qënë finansilloj ligji, përvec se grabitje. Përvec se do t'i marrë ati aty, do t'ja grabis legët, ka që njofin, dhe shteti do t'ja marrë ka që legë, duke bërë 1000 gabime thelpsore, si financiare dhe ekonomike, dhe duke mos bërë asgjë, duke ndërtuar vetëm marrëzira dhe kataklizma ekonomike të cilat shkatrojnë në themele shtetin, shkatrojnë në themele të gjithë shoqërinë tonë. Kështu do të njiteshim edhe deri në majën e piramidës. Ana profesionale është një katastrofe vërtet. Më vjen keq që e them këtë, po kemi pasur për shumë vite një person të si kryeministër dhe president i cili ka shkollim pavarësisht se një mjek i talentuar në kohën e tij, po thjesht është mjek.
ndërsa Shqipëria ka nevojë për një ekonomist dhe sigurisht një jurist si gjithë bota. Një person që të njohë ligjet ekonomike dhe financiare dhe ato jurisprudencës, ligjet e vërteta. Të njohë mirë, të ketë bërë shkollë të mirë tillë, që të krijojë në mendjen e tij edhe idenë se nuk vjedhet kështu. Nuk mund ta trajtosh shtetin kështu. Që në fund krejt të dali para pasqyrës një ditë dhe thotë: "Mirë se jam hajm, po jam edhe idiot. Mirë se jam një grabitës, vjedhës, jam edhe kryeministri i Shqipërisë dhe presidenti i Shqipërisë. Po po lejoj grabitjen më të madhe në gjithë administratën time se jam një idiot që s'kam ide as financiare, as ekonomike se si drejtohet shteti." E kam tepruar kaq shumë sa dukem një idiot i vërtet. Sa do i ndershëm ti jesh. Megjithëse unë kam idenë që një ndershëm si për shtetit shqiptar dy rrugë do kishte. O do detyronte të gjithë të jeshin të ndershëm, o do u largote, do ikte, thotë unë nuk punoj kështu. Megjithatë një nga kushtet është që ti jesh profesional. Në krye shtetit duhet jetë një njerëz që njeh ligjet, njeh ekonominë, ka bërë shkollën, e studiuar dhe ka eksperiencë. Ka eksperiencë, ka punuar. Kështu jemi dhe sot. Krye njeriu jonë është i diplomuar, i shkolluar për arte. Dhe krye njeriu jonë i ekonomisë dhe financave, ai që luan gjithë gurët, është i diplomuar në herën e parë për gjuhën huaj, për anglisht. Që nuk është shkollë, realisht nuk është shkollë. Anglisht din gjithë, sigurisht që është mësuesi, është një shkollë, jep mësim, të mëson anglishtën, po vetëm kaq. Ti mund të mbarosh pastaj sa të duash, po eksperienca tua janë, dhe shkolla jote parësore është anglishtja. Se si mund të ketë financat dhe ekonominë në dorë një njeri i tillë, kjo vetëm në Shqipërinë tonë bën vaki. Dhe zjat, vazhdon të zjas. Pra ndaj desha trajtoj temën e titulluar Mirë hajdut, po dhe budalej. Të pashkulluar, po budalej. Hajdut që është edhe budal. Grabitës që është edhe i marrë, është budal. Të tillë tipa nuk kanë frena. Të tillë tipa bëjnë dëme të jashtëzakonshme. Shumë nga se është hajdut, ka vesin. Por po t'i shtosh se është edhe budalla, pastaj dëmi është i jashtëzakonshëm. I jashtëzakonshëm. Dhe kjo është një fatkeqësi e cila po na ndjek prej vite e viteve. Dhe kjo shoqëri, si duket, nuk e merr vesh. Nuk e merr vesh. Nuk e kupton se cilët idiot dhe hajdut njëkohësisht po voton. Çfarë tip pas tillë është duke votuar? Jo vetëm të pashkolluar për të drejtuar shtetin. Ju thash, shkollimi adekuat, shkollimi i përshtatshëm, është ai i njohjes ligjeve ekonomike dhe jurisprudencës. Por dhe të marrë në hajni, budalej, në të vjedhurën e tyre të përhershme, gjithmonshme, dhe që për fatin ton të keq, vazhdojnë çdo orë dhe çdo minutë. Dhe me sa duket do të vazhdojë edhe për disa vite tjera. Sigurisht, pa filluar të japin llogari të vërtet për para ligjit, të tillë budallej do të vazhdojnë ta shkatrojnë të vend, do shkatrojnë financat, do ta shkatrojnë në themel, sikundër kanë shkatruar, na kanë rrjepur lëkurën. Jo vetëm me taksa, po edhe me shpërdorime të jashtëzakonshme të gjithë shoqërisë shqiptare, të gjithë neve bashkë. Vetëm fillimi i dhënies llogari, futja në burg të tillë
hajdutave, grabicave, kriminelve dhe ignorantve njëkohësisht, të paditurve dhe budaleve, mund vendos një lloj ekuilibri i cili pastaj e mban shoqërinë përballë tipave të tillë në një kontroll i cili sigurisht pastaj vjen duke shtuar dozën e riparimit këtij defekti të jashtëzakonshëm që po na merr shpirtin. Po na shkatron jo vetëm ekonominë, besimin në të ardhmen, por na ka shuar edhe ose është në përfundim të mbarimit të punës të shuarjes së shpresës, se mund të jetohet në këtë vend, mund të punosh në këtë vend dhe mund të ndërtosh familjen në këtë vend.